jener Knessie 7 Schohim. Këto, se s'kena paken tjetër, kja punë që është bon, është bon spektakel. është bon një punë e përsosën. është bon dhe punë e bukur, e? Ja me tonë, ashtu. Edhe gjithë ata drunë, se nga këra pas aty drunët e tonë, tonës nuk i kanë zonë me dhe, i ka s'postu u. Ashtu. Kjo është bashkëpunim që kemi bërë me bordin dhe unë du të falenderoj dhe drejtorin në fakt, se kombinimi mes bashkisë dhe bordit, sepse ju dini që janë ndame kanalet e dyta dhe treta nga bashkëpunim. Ja. Ne kemi plan për bashkët me ta, edhe duke se ka dhënë rezultat, po do vazhdojmë akoma më shumë në fakt se ka shumë nevoja prej vitesh. Drejtori tash i sem vjetën, as kërkush se mën mën. E? Se është pastru kur? Ja, ja, ja. Dere të mosha jem edhe ma nëllë t'i 100 vjetë kohë që se ka prej kush me dojnë. Për mu është një punë jashtë zakonisht e mirë e bërë, aqë më tepër që ti se majshë e menë kush e bërë herë në fundit, ja. Do me to kam bi 50-60 vjetë që nuk është hapë kjo kanal. Mërë 100 vjetë. 100 vjetë është i pa hapër. Është jashtë zakonisht nërhyrje e rëndësishën për zonën, janë 260 hektarë apërsisht që mbrojnë nga përmbytjet. Kemi mundësi të shirojmë një herë e mirë këtë zonë nga përmbytet.